Recep Qosja komentoni den e korrigjimit të kufive të Kosovës. Debati i kohëve të fundit për një korrigjim të mundshëm të kufive me Serbinë, eventualisht për një shkëmbim territori mes dy vendeve, ka sjellë qëndrime të ndryshme nga politikanë dhe nga shoqëria civile dhe jo vetëm. Këtij debati i ka hyrë dhe akademiku Recep Qosja, i cili ka thënë se kjo çështje nxiti shumë paraqitje individuale dhe partiake në Kosovë, por dhe në Shqipëri, dhe siç thot ai, këto paraqitje sollën disa koncepte, nocione dhe tokfjalësh politik. Koncept kryesor i këtyre diskutimeve u bë tokfjalëshi ndarja e Kosovës. Prej diskutimeve rreth këtyre koncepteve, nocioneve dhe tokfjalëshave, shihet se disa prej autorëve nuk i kuptojnë, kurse disa të tjerë i keq kuptojnë, mund të jetë qëllimisht. Mund të them se ata që kanë përdorur konceptin e shkëmbimit të territoreve dhe ata që kanë përdorur konceptin e korrigjimit të kufirit mes Kosovës dhe Serbisë nuk kanë menduar në asnjë mënyrë dhe kurrë për ndarje të Kosovës. Shkëmbimi i territoreve dhe korrigjimi i kufirit nuk nënkuptojnë ndarje të Kosovës. Shkëmbimi i territoreve nënkuptojnë lëvizje, në të vërtetë ndryshim të kufive në skajet të Kosovës, në skajin veriorë të Kosovës, thot Recep Qosja. Mëtej, a i vazhdon, se kushdo që mendon racionalisht me të dhëna, me argumente, me të vërteta e të drejta në mendje, tok fjalëshi ndarje Kosovës do të thot ndarje Kosovës që do të bëj me një kufi i cili do të shtrije në për Kosovën e kufive që ka jo sot. Po e përsëris, shkëmbimi i territoreve dhe korrigjimi i kufirit nënkuptojnë ndryshim vetëm të kufirit të skajshëm verior të Kosovës dhe jo ndarje të Kosovës, thekson Recep Qosja. A i pyet se pse atëherë ata që u vardisën mos ekzistues, ata akuzues për ndarje të Kosovës, po i akuzojnë për ndarje ata që kanë kërkesë në asnjë mënyrë nuk e bën, mund të jenë disa arsye për këtë. E para, mosdia. E dyta, inatet që shpesh përcaktojnë përmbajtjen e mendimeve të disave prej atyre akuzuesve. Dhe e treta, ndoshta kryesorja, përpjekja për të pastruar jetëshkrimin e vet politik në të kaluarën e tyre të derivonshme. Them kështu për shkak se ndër këta akuzues që akuzuan disa ish prijes politike ushtarak të UÇK-s që më në fund i sollën lirinë dhe pavarësinë Kosovës, natyrisht në sajtë të SBA-s dhe Bashkimit Evropian, ndër këta akuzues që akuzuan kryeministrin e sotëm të Shqipërisë Edi Ramën, i cili është politikan i vetëm në historinë e marrëdhënieve mes Shqipërisë, Serbisë dhe Greqisë, që Serbisë e Greqisë u tha të vërtetat më të rënda që nuk u kishte thënë asnjë politikan shqiptar në Tiranë apo në Prishtinë deri më sot, nuk është e çuditshme se ndër këta akuzues që akuzën e tyre e bazuan në ndarjet e Kosovës, pra pati të tillë që Kosovën e kanë quajtur territor të binegjve, domethënë territor gjysma e të cilit i takon Serbisë e gjysma tjetër i takon Kosovës, dhe ashtu e mohonte çdo mundësi për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Për këtë arsye, kundërti shqiptarët në Evropë bënin protesta duke e quajtur tradhtar kombëtar, ka thënë ndër të tjera akademiku. Ai më tej thekson se ndër këta akuzues pati të tillë që si pjesëmarrës në pushtetin e Kosovës, në kohën e dhunës dhe terrorit të regjimit të Miloševićit në Kosovë, morën pjesë në urdhërdhëniet për shuarjen e demonstratave të rinisë shqiptare të Kosovës me çrast u vran 10 ra të rinj. Pati dhe akuzues sipas tij që në kohën e Miloševićit i shërbyen sigurimit shtetëror duke ofruar informata armiqësore ndaj UÇK-s. Ndër këta akuzues pati të tillë që në kohën e dhunës dhe territorit të regjimit të Miloševićit i shërbyen sigurimit shtetëror të atij regjimi me informacionet më akuzuese në të vërtetë armiqësore ndaj UÇK-s dhe luftës çlirimtare në Kosovë në përgjithësi. Ndër këta akuzues pati të tillë që si pris partiak në vitet e 90 dhe si gazetar republikist në atë kohë mohuan çdo mundësi jo vetëm për pavarësinë, por edhe për ngritjen e statusit të Kosovës në Republikë, në kuadrin e Federatës apo Konfederatës Jugosllave. Ndër këta akuzues pati të tillë që morën pjesë në hartimin e programeve të partive të tyre, që u regjistruan në Ministrinë për Kacet të Beogradit dhe që mohonin çdo rezistencë aktive dhe që ardhmërinë e Kosovës e shihnin në lidhje shtetërore me Jugosllavinë e mbetur dhe kjo domethënë më në fund me Serbinë. Ndër këta akuzues që u ngritën kundër idesë së ndarjes së Kosovës, të cilën nuk e kërkuan të akuzuarit, u ngritën edhe një intelektual dhe një intelektuale në Tiranë, por u ngritën me një gjuhë të butë dhe të ngatruar, me të cilën megjithatë thanë çka atyre për shkak se janë njohës të jashtëzakonshëm të marrëdhënieve shqiptaro-serbe, nuk u kishte ije që ta thoshin. U shpreh ai. Për të gjitha këto arsye, pjesëmarrjen e këtyre akuzuesve në diskutimet që po bëhen për bizetimet e ardhshme të quajtura përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, sipas mendimeve të mia, nuk do marr seriozisht. Në asnjë mënyrë, unë këtyre akuzuesve nuk ua mohoj të drejtën që të ndrojnë mendimet e tyre të dikushme, të cilat, ç'është e vërteta, i kanë ndruar pasqyrimit të Kosovës prej pushtimit të Serbisë, por ua mohoj të drejtën që të akuzojnë të tjerët në vend se vetveten e dikurshëm. Thekson Qosja.